Bashkia Kulqyr ka ndërhyrë në njësinë administrative SUK për rikonstruksionin e ujësjellësit të kësaj zone. Josuf Ngjela, inxhinier pranë këtij institucioni, thotë se kanë përfunduar punimet në masën 90% dhe pritet përfundimi i tyre brenda këtij viti. Sipas tij, rikonstruksioni i ujësjellësit do të bëjë të mundur furnizimin 24 orë me ujë të banorëve. Në njësinë administrative SUK të Bashkisë Kulqyr është duke u punuar për rikonstruksionin e ujësjellësave të fshatit Suk dhe Goris. Në fshatin Goris kanë përfunduar punimet, rrjet i jashtëm edhe rrjet i brendshëm, kurse në fshatin Suk punimet kanë arritur në 90%. Brenda këtij viti mendohet që të përfundojnë domethënë punimet dhe fshati ata aktualisht e kanë ujë 24 orë. Ka përfunduar dhe rrjet i jashtëm domethënë nga veprimarjes në depo. Këto fshatra duhet të kenë ujë 24 orë për plotësuar nevojat e tyre personale. Ky investim ka vlerën e rreth 47 milion lek.